Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po ju gjejmë kudo që jeni duke u shoqëruar me programin e RTK-s. Po startojmë kështu me emisionin Imazhi së Shtunës edhe për këtë të shtunë. Shikuesit tonë të rregullt e dinë që temat të cilat i bëjmë pjesë të programit tonë janë të lidhura në një mënyrë apo tjetër me familjen dhe me shoqërinë tonë. Sot kemi vendosur të flasim për një fenomen i cili është shumë i shprehur jo vetëm në vendin tonë, por në vendet të ndryshme të botës, por që në vendin tonë u bë shumë prezent me fillimin e viteve të pas luftës në Kosovë. Flasim për serialet, për telenovelat, të cilat na zënë një pjesë të madhe të përditshmërisë tonë, i shohim, i ndjekim, i përcjellim, madje në disa raste edhe dim t'i përjetojmë mjaft mirë. Por pse jemi kaq të lidhur me telenovelat, çfarë mesazhe japin ato dhe se si mund t'i përjetojmë dhe si mund të ndikojnë ato në shoqërinë tonë apo si kanë ndikuar gjatë viteve të fundit. Do të kemi mundësi të flasim me disa të ftuar të cilat i kam sot në studio. Do të nis me prezantimin, kam të ftuar zonjën Laura Morina, me profesion është juriste, por sot e kam të ftuar në cilësinë e nënës. Përshëndetje dhe mirë se na ke ardhur. Zotri Visar Sadiku, psikolog, përshëndetje, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit. Zotri Blerem Shabani, sociolog, përshëndetje. Dhe zotri Adrian Morina, aktor, përshëndetje, mirë se na keni ardhur. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Do të nisim me juve si një zonjë dhe një nënt gjithashtu. E tham që serialet, telenovelat din të na marrin një pjesë të përditshmërisë. Ju a bëni pjesë në grupin e zonjave që i kanë me qef serialet apo jo? Po serialet zakonisht i përcjellim kur kemi kohë të lirë, se nënat cilat punojnë, unë punoj, mbrëmje, gjejmë një kohë më relaksu dhe me këshyrë në serial. Po tash në varet kush ka çfarë lloj serialeve këshyrë, çfarë televizioni përcjell. Unë personalisht përcjelli Foxat, kanalet e Foxit që kanë dhe seriale drama, thriller drama kriminalistike, që mas shumë të trajtojnë temat sociale. Kom përcjell disa seriale, po zgjatin shumë, një ndër ta kanë qenë për shembull Narkos, një serial që ka qenë shumë i mirë, që më ka lënë për shtypje dikun, ka qenë për herë të parë 2015 ka fillu me u prezentu, do me thonë, si Netflix. Ka qenë një serial shumë i mirë dhe shumë me rëndësi, ka qenë se një dokumentar, që ka qenë që më ka lënë mbresa shumë. Aty flitet për një ngjarje, për një narkodiler që në fund viteve 70 ka fillu me përhap, do me thonë, kokainën e që ka përdiju në kështu, do me thonë, përdo është temë sociale. Kom përcjell edhe Breaking Bad, është po ashtu edhe një serial thriller dram, ku është shumë interesant që është një personazh për një profesorit kimist, transferohet, do me thonë, në një kriminal që fillon me prodhu, me shit metamorfin, kristalizu me droge që ka përdijone. Kështu që kanë qenë edhe dosje saj Miami që kom përcjell, do me thonë mas shumë të fokusin e kom pas në serialet që kanë pas, që kanë trajtu një temë sociale, diçka do me thonë ma interesante. Po s'do të thotë që nuk i përcjell edhe serialet vendore, prej serialeve vendore mas shumë të që kom përcjell, do me thonë ka qenë në seriali Kafeneja jonë. Në atë serial ka pasën diçka interesante se në përmjet sarkazmës ajo i shprej, do me thonë i tregon gjendjen realit shoqërisë cilën na dhe jemi. Po serialet cilat për një me nuk kom pëlqen hiç, bashkë që janë qëto turke që po transmetohen edhe fatkeqësisht shoqërinë tonë ju kanë jep hapësirë shumë televizionet. Që nuk po mdo, këtu nuk japin kurrë mesazhe për publikun, edhe thuaj se gjithmonë janë temat e njëjta, përfundojnë njëjtë. Kështu që serialet tjera kem përcjell edhe Vikendin, ka që një shtunëve zakonisht, kem përcjell krejt familja, është një që shtjellohet një temë interesante, sociale, shoqërisë, do me thonë. Po, kështu serialet tjera... turke, do thotë edhe ato amerikano-latine që janë... Asa ato nuk i përcjell ju. Ato definitivisht, unë nuk po di qysh televizionet nuk po i bojnë cenzur, po blejnë, po si që po duket kjo është një komercializëm, unë që shpeshon nga ana jeme si nanë. Se ato seriale nuk mund është me thonë që janë serialet të këqija dhe të mira, se nuk mund me nda serialet në këqija dhe të mira, po mbarët tipet e njerëzve çfarë seriale përcjellin, dikujt i pëlqejnë ato, dikujt këtu, po unë po flas personalisht për veti, ato serialet hiç bashkisht nuk kom pëlqej. Edhe nuk kisha pas qef as fëmite me këqyr, as fëmite tjerë, po menoj se manena po interpretohet me qëto seriale turke dhe traditat e tëne,
po fillojnë besa dhe vese dhe shprehit me i marrë me i përdor në jetën e përditshme. Pikërisht te kjo çështja po do mundal tek visarit, do thotë e përmendi në fund Laura që këto seriale dinë edhe të ndikojnë edhe të japin efekte tyre në shoqëri. Si është roli tyre në shoqërinë tonë? Laura më shumë të drejtë përmendi, vërtet është që në aspektin tjetër pajto me Laurën kur tha se unë nuk i përcjelli disa prej tyre për shkak se ne priremi të ndjekim ato në bazë të karakteristikave sociale që ne i ndajmë me personazhet të cilat na ekspozojmë kur shikojmë serialet. Na shohim që ka një serial i cili ka një shikueshmëri ose përfiton vëmendjen e një publiku të caktuar, përderisa seriali tjetër fiton vëmendjen tjetër. Është vërtet që tani serialet turke kanë sundu gjithë Ballkanin dhe jo vetëm Kosovën këtu, por kjo po ndodh për shkak se ndoshta një pjesë e popullsisë akoma dhe është në gjendje për me folë gjuhën turke, identifikohen si prishtinalitë, domethënë të hershëm mas ne këto tradita të përbashkëta e të tjera. Mirë, për çfarë po ndodh? Po mendoj që kjo është një mënyrë diplomatike për të imponuar vlerat, përmes të cillave na akoma jemi me një farë mënyrë të usundu për pushtimit osmanse, po flasim gjuhën, po implementojmë disa prej traditave. Tani një farë një dashnë që e pashë të fundmi ishte bo komplet sikur e një pjesë të serialit. Mirë, po na duhet jemi në gjendje të dallojmë diçka. Mbi të gjitha seriale është një film. Në film të gjitha gjanat dhe elementet janë të dramatizuar, në të njëjtën kohë ata nuk do të kishin pas mundësi për me fitu vëmendjen e publikut. Dhe këto karakteristika sociale të cilat na po i ndajmë të përbashkëta nuk janë aq të përbashkëta që ne vetë na lidhin drejt për së drejti me një komunitet që siç është komuniteti turk. Ndoshta na ndajmë një pjesë të vogël që mundet me qenë aspekti i gjuhës që në masë minorene folet në popullsi. Mirë, po jo në të gjitha aspektet e tjera kulturore, për shkak se na i kemi të ndarë me traditat, kultura të cilat nuk ngjasojnë shumë për nga implementimi me punën e atyre të turqëve. Në aspektin e serialeve të tjera, teknologjia dhe informimi janë pjesë e jetës tonë të përditshme. Duhet jemi të kujdesshëm si popullsi që të kuptojmë se jo pa hiri ose pa qëllim është vendos ajo plus 16 ose plus 18 poshtë ekranin në të djathtë kur na ekspozohen dhe shohim një film ose shohim një serial. Kjo ndodh për shkak se përmbajtja e serialit mundet me pas karakteristika të cilat munden me qenë të keq interpretuar prej moshave më të reja, dhe në këtë rast ata munden me manifestu sjellje të cilat nuk janë të përshtatshme. Dhe në këtë rast ne shohim se çfarë po ndodh në vende të ndryshme ku po manifestohen seriale që kanë karakter të manifestimit të veprave agresive. Ne shohim që një numër i madh i fëmijëve të cilët janë të ekspozuar ndaj serialeve ku janë me moshë më të ulur se mosha e lejuar për me pa këtë serial, ata paprit mas fillojnë dhe implementojnë këto sjellje. Dhe për ne është shumë e rëndësishme të dimë se si ti parandalojmë këto. Unë personalisht jam i fokusuar ka fusha klinike dhe pjesa më e rëndësishme që më bëj është identifikimi, diagnostifikimi eventual dhe intervenimi. Mirë, po ne ditë për ditë shohim raste të fëmijëve të cilët janë ekspozuar ndaj mediave, të cilat nuk kanë qenë adekuate për ta. Dhe si pasojë fillojnë elemente të problemeve të ndryshme të cilat ne duhet t'i trajtojmë. Nuk është familja faktori kryesor që na do ta atribuojmë këtë problem. Për shkak se fëmiu jo vetëm në familje ose brenda televizionit ulet për po këto, mirë po aktualisht pjesa tjetër që fuqishëm pajtohem me zonën Laura është që na po i plasojmë edhe në rrjetet sociale sikur neve nuk na mjafton edhe që na po shohim televizion. Domethënë është një komercializëm i cili drejt për së drejti po afekton shëndetin mendor publik. Dhe mendoj që duhet jemi tepër të kujdesshëm për të pasur çka është e rëndësishme se çka duhet i ofrojmë masës. Me këtë mos keq interpretohemi. Unë nuk po them se serialet janë të këqija. Nuk janë seriale të këqija, po mesazhin të cilin e mbartin brenda vetes, disa prej tyre janë të determinuar për mosha të caktuara të cilat na duhet të dimë se si duhet të ekspozohemi dhe të interpretojmë në mënyrë të saktë. Për shembull, serialet komike të cilat kanë qenë sikur Tre Gjerman të Trash. Kjo ka qenë një mbledhje e cila ka bashku krejt familjen bashkë dhe kemi qesh, ka qenë në mënyrë satirike, ndoshta ka paraqitur dhe situatën dhe është diçka interesante që ne ka bëu marr këtu familjen bashkë. Mirë, po ne nuk mundemi mi folë të njëjtat fjalë për seriale turke të cilat po ndodhin, për shkak se ne po hime një rreth vicioz në të cilin apo dramatizojmë aspektin emocional pa pas nevojë. Ato ndoshta janë seriale të cilat munden me qenë të favorshme për mosha të shtyra, të cilat nuk kanë obligime të vazhdueshme dhe që e kalojnë një pjesë të madhe të ditës brenda shtëpisë. Mirë, po në Kosovë duke pa nivelin e papunësisë, na domosdoshmërisht ekspozohemi drejt nga këto media. Për shkak se edhe ne i kemi një pjesë të konsiderueshme të ditës brenda shtëpisë dhe nuk kemi obligime të tjera. Andaj mendoj që kjo duhet të jetë brenda kompetencave të televizioneve që të vendosin se çka është e dobishme për publikun dhe çka duhet të parandalohet në mënyrë që të mos egzagjerojmë atutje fenomene që bëna paraqiten së fundmi.
Fillimisht ju kërkoj shumë falje për këtë kollën që po më shoqëron këtyre ditëve të fundit. Shpresoj që është shumë irituese për shikuesit. Blenem, sa i përket tematikave që kemi mundësi t'i shohim, çfarë mund na thuash, çfarë janë tematikat kryesore të cilat i hasim nëpër këto seriale që transmetohen në programet tona? Po faleminderit. Fillimisht do doja të thoja që televizionet në masë të madhe kanë të mbushur skemën programore me seriale turke, latinoamerikane, të cilat në përshtypje duken që mund të jenë edhe të lira për televizionet, po që nga perceptimi i televizionet dhe i njerëzve që punojnë në televizionet paraqesin një atraktivitet në shikueshmërinë dhe në opinionin e gjerë shoqëror. Sigurisht që këtu kemi televizioni publik dhe televizione tjera nacionale të cilat janë biznese, e që në rallë të parë në biznese në këtë sistemin tonë kapitalist nuk përfillet shumë aspekti human dhe kjo aspekti etik për shkak që bizneset e kanë një interes. Qysh me shëndru në profit dhe me shëndru në financë këtë shikueshmëri dhe në mbijetesë. Duhet përmendur që televizioni në publik nuk ka transmetuar asnjëherë sigurisht seriale turke. RTK-ja në këtë aspekt qëndron do të thotë që nuk ka sjell, nuk ka servu seriale me tematika të tilla sepse serialet të cilat sot servohen në televizionet tona nuk kanë shumë tematika edukative. Nuk kanë shumë përqem të vlerave, cilat ato transmetojnë ose në përmbajtjet e tyre kanë një mesazh i cili mund të ketë përmbajtje edukative. Po kanë një përmbajtje dramatike e cila për shikuesit ka një lloj atraktiviteti për të shikuar dhe unë mendoj që në kontekstin tonë kulturor janë të papranueshme, sepse ato seriale prodhohen edhe me një efekt. Tentojnë të paraqesin një kulturë të caktuar në një vendi, e që në këtë rastin tonë edhe kulturën turke, e cila edhe për realitetin turk nuk është një realitet i tillë. Prandaj ka një tendencë për të imponuar vlera, për të imponuar kulturë edhe për ta bokit ndikimin e butë që quhet soft power, në diplomacinë publike quhet edhe soft power, që është ndikimi kulturor dhe ndikimi vlerave përmes diplomacisë së butë ose përmes ndikimit të butë. Dhe apo i ka efektet negative, unë po mendoj që i ka, që në aspektin psikologjik mundet me fol visari, po në aspektin e përgjithshëm të cenimit të sistemit të vlerave dhe në rrafshin sociologjik unë mendoj që po e cenojmë një sistem të tonë të vlerave. Dhe kjo duhet me qenë një alarm dhe jo vetëm për se televizionet në radhë parë nuk janë ato që janë të thirrura me mendu në këtë rrafsh, po ne kemi zhvilluar një sistem, ne kemi autoritete rregullative, kemi një KPM e cila e rregullon këtë sferë që duhet me u kujdes. E kemi një sistem arsimor i cili duhet mu alarmu për ndikimin që janë duke e pasur ose po e shkaktojnë të adoleshentët, të gjeneratat e tjera dhe në përgjithësi. Dhe tash ndoshta do të flasëm sepse unë po mendoj që janë disa faktorë që po e ndikojnë po mendoj këtë targetin e përgjithshëm të njerëzve me shiku. Mos harroni, na kemi një nivel të dobët ekonomik. Njerëzit i kemi të papunë, kanë kohë të mjaftueshme të lirë. Dhe njerëzit kur janë të papunë, kur nuk kanë angazhime ditore, kur nuk janë studime, ata duhet e ndajnë kohën me diçka, e mbushin kohën e vet me diçka. Dhe ky dramaticiteti që e sjellin serialet, kjo mungesa e angazhimit të tyre pastaj i bën që ata me dalë para televizionit edhe me po dhe me thjesht me mbush me diçka. Po janë edhe disa faktorë të tjerë që unë mendoj që do t'i flasim që më lën edhe kolegut hapësinë që masnej me hapë dhe një lloj ndoshta diskutimi që me mujt me qenë të gjithë të barabartë kohë. Adrian, përveç se pjesë e disa serialeve në përgjithësi ke përcjellë ndonjë serial tjetër ku jo drejt për drejt ke qenë involvuar? Po, kryesisht serialet tjera isha ku nuk luj vetë, e kam pak bezdime pa vetë në televizor. Sigurisht e kanë thonë edhe shumë për para me, e gati do këtë klishe kjo punë, po është e vërtetë, pak të lashëm pa vetë në televizor, kryesisht nuk më pëlqen. Edhe them drejtën, nuk kam shumë kohë për televizor. Kryesisht çka përcjelli mandej në internet, kështu me preferenca
ose seriale tjera që kemi mundësi me pa kur dojmë na dhe jo në kohë reale, edhe pse interneti na ka thjeshtuar shumë këtë punë. Kryesisht i përcjellit domthonë serialet cilat janë trendeve të reja botërore, provoj me qenë me kohën kështu, por prapë nuk kam shumë kohë. Ndërsa për serialet vendore shumë pak kohë ose hiç, e në ato që janë vetë thashë nuk i kqyri shumë. Për shkak të angazhimit në teatr dhe në prova, unë po vi edhe sot, pse është shtunë për prova, prapë kam shku në prova, në shfaqje, domthonë me një ritëm krejt tjetër prej asaj që e dojmë kohën një gjysore në televizor për me pa në mbrëmje atëherë kur mrim. Po edhe në mbrëmje kryesisht i kam shfaqjet edhe gati e kam pamundur me i përcjell. Nëse flasim për serialet për cilat diskutuam deri tash, kështu tyrke, serialet ameriko-latine, kështu tek është një industri shumë e madhe mbrapa atyne që rrim. Sigurisht që mbrapa atyne ka edhe diçka që i shtyn me i prodhu, me i bo, natyrisht kush nuk ka qef me pas ndikim edhe në kultura tjera, aq më shumë kur kulturat janë të përafërta. Na po flasim për serialet tyrke, po flasim për një industri e cila prodhon për 80 milion banorë në Turqi. Me padyshim që impakti i tyre është shumë i madh te kulturat e përafërta, aq më shumë kur e dim që foli për Prishtinalit e vjetër, po më foli për Prizrenalit e vjetër, unë vi për Prizrenit atje, dhe sigurisht që njerëzit e kuptojnë gjuhën, i kanë shumë të afërta, ose për një kohë para luftës, ndoshta pak kur kemi pas një kufizim shumë të madh në televizor, edhe ku gruaja jam flet spanjisht për televizionit që i ka përcjell para luftës serialet që kanë qenë atëherë, që kanë qenë Cassandra, kështu 2-3 kanale televizive kemi pas shkret atë. Aq më shumë kur po folim për një periudhë kohore kur na kemi jetuar në masa të dënshme, kemi rënë me orë policore, me gjithçka tjetër edhe patjetër që kemi punu. Madje sikur të kishte zgjatur ajo kohë, unë them shpesh, nëse kishte zgjatur ajo periudhën janë 20 vjet, po foli pak këtë teknologji që na e kemi sot, na sigurisht kishim fol serbisht krejt. Natyrisht televizioni imponon. Deshte nuk deshte imponon vlera. Duhet me qenë kujdesi shumë më i madh i familjarëve, mos me i ekspozuar shumë. Edhe pse po them sot është gati e pamundur me këtë ritëm çfarë na po rënojmë, ose të paktën çfarë na po japim vetës. I ki fëmijët cilët e kanë telefonin dorë çdo ditën, e kanë iPadin dorë çdo ditën, janë të pakontrolluar, shohin gjithçka. Ndoshta të serialet ose këto janë gati dhe jo atraktive për fëmijët. Atë unë shoh më shumë internetin te lashë se sa vetëm televizorin. Megjithatë televizori është i kontrolluar, mundesh edhe me i blloku kanalet cilat nuk don mi pa ose seriale që ti nuk do me ja liu me i pa. E kur flasim për këto serialet vendore, na jemi një treg shumë i vogël. Kemi një industri e cila ka shkuar në rrëmje prej vitit 2004-2005, kur ka qenë një farë ekspansioni shumë i madh. Po foli mas luftës ka filluar familja moderne, kafeneja jon, Tregjermante Trash, u bën një numër shumë i madh i serialeve dhe sot na kemi shumë pak seriale ose hiç, janë 2 ose 3 krejt, ose zgaboj se nuk jam shumë i saktë. Dhe besoj që këtu ka mundësi me pas një kontroll shumë më të madh. Për shkak të gjuhës gjithmonë, edhe për shkak se fëmijët deshtëm i përcjellin këto seriale vendore, edhe kanë më lehtë me i kuptu natyrisht, dhe këtu besoj që ka vend me u përmirësuar shumë më shumë, edhe na si komunitet, në ato çka ju servojmë, po edhe televizionet çka lejojnë me pa. Na e tham që RTK-ja ndoshta nuk ka marrë këto seriale që janë për cilat bisedum deri tash, po sigurisht që ka vend për kritikë edhe të RTK-ja dhe të televizionet tjera, e që në tregun e lirë sot medial është pak problem edhe me i kontrollu. Ndoshta RTK-ja me qenë sa servis publik ka mundësi me kritiku pak më shumë, edhe është e ekspozuar më shumë, me qenë se paguhet për taksa paguesve, dhe kryesisht të targeti kritika më shumë, po televizionet tjera besoj që bëjnë shumë pak në ato që e përzgjedhin e para, dhe e dyta në momentin kur ti nuk i mundësi me i financu serialet edhe kontrolli është shumë më i vogël. Për shkak se shumica e serialeve vetë financohen me sponsor të ndryshëm, edhe televizioni një farë forme është shumë i lumtur vetëm se ka mundësinë me shfaqet serial, me qenë se nuk investon asgjë. Dhe kur ti nuk investon, mundësia e kontrollit është shumë e vogël, dhe as më shumë edhe mundësia e përzgjedhjes është shumë e vogël, sepse ti nuk prodhon diçka me një target caktuar. Unë kam pas fat kam punuar një emision për fëmijë, prandaj kam kështu pak më pikdop fëmijët, Super Gogo ka qenë dhe televizioni publik e ka. Nëse nuk e dini, nuk ka emision të fëmijëve në Kosovë që prodhohet prej mas luftës deri tash, nuk ka asnjë. Nëse flasim për emisionet e fëmijëve, meqense se janë natyrë më e ndihshme, kryesisht janë emisionet të rriturve që i bojnë fëmijët. Për shembull, i kemi top listat e fëmijëve, ato janë top listat të rriturve vetëm që i bojnë fëmijët. Kemi tetkahorët, që është një për të rritur vetëm që i bojnë fëmijët. Ose i shohim videoklipet e fëmijëve që janë edhe më eksplicite se sa të rriturve atin. Prandaj po them, sidomos televizioni publik,
do të më qenë shumë kritik, po përgjithsisht ish dashur me gjetë një mekanizëm që ndoshta KPM-ja në këtë rast nuk është sa duhet, ish dashur me gjetë një mekanizëm më të madh të kontrollit, veçanërisht ndaj botës së fëmijëve. Për shkak se për të rriturit mundësia është e zgjedhjes. Dikush mundet edhe me pa pornografi dhe ti nuk mundesh me akuzu pse po sheh pornografi. Nuk ka kurfar të lashur, nuk kam probleme njerëz që shohin ose përcjellin televizione, po në seriale turke, latine, çka janë këto. E tash nëse flasim për fenomene që ka ardhur deri te ajo, natyrisht na e dim shumë mirë historinë tonë, nëse flasim për seriale turke, na smuj me mohu që 500 vjet kemi qenë të me thonë sunduma o kupuma, që ka do që thojmë prej perandorisë tyrke, dhe natyrisht edhe tendenca tyne është edhe ma tuti me vazhdu me pasë me përhap kulturën e tyne, ose kultura amerikane, ose cili do shtet, ose frankofonia, ose shka do qovë. Po, te triturit nuk kam shumë shqetësim, për shkak se kanë mundësi me zgjedhë. Tash, te kjo janë niveli arsimimit. Mos harrojmë për folin për një shtet, i cilin 74 kanë themelu universitet. Na jemi këta, nuk jemi ma atë mirë. Asnjëri prej nesh nuk e ka këtu gjyshën ose stërgjyshën pianiste, o pak problem. Niveli papunësisë, shkalla e zhvillimit ekonomik, është e pamundur një 40% e njerëzve në Kosovë që nuk punojnë, ata kanë me bo diçka, ja kanë me dalë me vra njerëz rrugëve, me bo jetën më atraktive, ja kanë me këshyrë televizor. Ose po flasë për nana cilat nuk kanë mundësi me u angazhu, me punu, për cilin do shkak që është gati e pa mundur me ikë televizorit dhe ka shumë faktorë. Po, ka mundësi me gjithë mekanizmat cilët e kontrollojnë këtë treg medial, e veçanërisht ka mundësi që me provu edhe na si komunitet artistik, me menu çka po i servojmë njerëzve, ose çka po i servojmë edhe fëmijëve tonë, mos të harrojmë që ata kanë më urrit me çdo që është. Megjithatë duhet kam përshtypjen një bashkëpunim i gjithëve, sepse nuk mjafton vetëm dikush të tentojë drejt një programi më të mirë apo më të edukativ, derisa televizionet e tjera mund të shfaqin akoma gjëra që janë më komerciale. Po mendoj që televizionet tona duhet me pas më shumë cenzurë. Do me thonë se krejt këto seriale kanë fillu me i përcjell, si tha edhe kolegu, aktor ma herët, kanë fillu me i përcjell fëmijët edhe kanë fillu me i marrë shprehit e tëne. Do me thonë kanë fillu me i përdor në rrugën, në shpesh, në shkolla, shprehjet, do me thonë, duhet me pas një lloj cenzure, me u këshyrë mosha, çfarë moshe janë, fiziko-psiqik, çfarë moshe janë, për me i përcjell ato seriale. E këtu duhet me qenë një cenzure televizioneve, me u ditë precis sa ora, me u shfaq dhe seriale, me ditë çka me u përdorën, se çfarë shprehje, çfarë fjalori me u përdorën seriale. Se vazhdimisht po përcillet, do me thonë, në shpesh, në rrugë, në qytet, gjithka. Edhe unë vetë që e rritun do seriale që do heri për cilin, shpesh i përdorim edhe në zyre si shpreje për shembull, që është shumë gabim. Edhe ato na kalon do me thonë në shprehje. Para luftës që kemi përcjell televizionet, se na jemi një gjenerat pak më e vjetër, besoj që nuk ka pas kësi, ka pas programe edukative arsimore, edhe u ditë orare, kur edhe në sa ora. Do me thonë fëmijët nuk kanë pas mundësi me marrë ato shprehje, se me që ato mandena po rritën. Po i përdorin në shkollë ku kanë me pas probleme dhe me mësusën, me qerë dhe gjitha. Kështu që menoj që këto televizione duhet me bo një cenzurë, duhet me bo një farë digje, shka po di unë si shkollë këto. Na nuk kemi, për shkak në komunitetin ku jemi, ndërkombëtarisht na nuk kemi sjellje të vetësajume. Do të sillit në model të cilat aplikohen nëse janë të imituar prej dikujt tjetër. Do tani varësisht njëu me cilët personazhe identifikon karakteristikat e veta, ato elemente i aplikon për vetë dhe i zbaton për jashtë. Kështu që na kemi pas për shembull hala diçka më e keq që ka qenë përpara me kasetat e vitit 3 për shembull, që i kanë imituar personazhet e tjera, bilaj është fuqizuar dhe më shumë, sepse prindje ka incizuar fëmijën e vet, masnej e ka plasuar në internet, media sociale dhe masnej fëmiu kur është rrit, kur e ka pa veten, kjo i ka shkaktuar hala probleme të tjera. Problemi është që unë për shkak se unë punoj drejt për së drejti me raste. Problemi është që kur vjen puna te intervenimi konkret, ne shohim që te prindrit nuk ekzistojnë prioritete të shëndetshme, të cilat duhet të marrë parasysh përpara se me fillu me kryen punë të caktuar. Për shembull, kur të vinë raste të cilat aktualisht e kanë pasur detyrë të cilat duhet të kry, çfarë do lloj trajtimi që të ketë qenë, prindi thotë po s'kena mujt me kry se për shembull pra me kena kthyer serialin, mas ne u lodh fëmiu edhe u dash vra me fjalë për shembull. Po, pikërisht, e tash nuk mund të më qenë seriali pjesë arsyetime, se ka diçka që është më e rëndësishme se seriali ose orari i serialit ose më mirë çfarë fëmijë mos më lën me kthyer serialin. Tash na po e dim e Kurani me plot të drejtë tha,
të së kontrollojnë, sepse fëmiu nëse s'ka çastin televizor ka më kështu në telefon. Po ideja është me intervenu në mënyrë kolektive për ngritje të vetdijes, çfarë rëndësie ka kjo në zhvillimin e fëmijëve. Se ti kur ti je i rritur ti nuk ka problem. Domethënë te ki të zhvilluar. Karakteristikat e tua, personaliteti ka marrë finesat e veta, sjellja jote është në repertuar dhe ndikon pak ose hiç. Mirë, po te fëmijët që janë në moshën shumë dinamike e zhvillimit edhe që janë të ndjeshme ato gjeneratash, ato marrin më shumë prej jashtë se sa që na pi u servojmë brenda. Kjo është arsyeja pse. Nëse më lejohet, se shikoni tash na kemi disa televizione këtu nacionale dhe kemi një televizion publik, i cili përgjigjet në mënyrë direkte po menoj publikut sepse paguhet nga taksa paguesit dhe ja përgjegjësi kuvendit. Dhe në këtë rast kuvendi mundet masnej me qenë ai që e monitoron punën edhe të televizionit publik. Po kuvendi edhe opinioni i gjerë publik nuk mundet me monitoru punën e televizionit tjera që janë nacionale. Edhe ato jetojnë prej shikueshmërisë, prej konsumimit reklamat. Do të thonë atë sa arrin me pas, do të thotë perceptimin që kanë shikueshmëri, atëherë bizneset kanë interes për me i shfaqë reklamat e bizneseve tyne dhe çështo është ai cikli i mbijetesës. Po na kemi mekanizma që kuvendi ka ndërtu. Edhe tash këto skenat eksplicite që ndodhin në orët prej orës 6 deri në orën 10, këtu duhet me qenë shqetësim sepse fëmijët i ekspozohen kësaj kohe kur ata mund me shiku këto skena që janë shumë të papërshtatshme, skena eksplicite, cila unë menoj që janë të papranueshme, e kjo KPM duhet me shqetësu. Mendoj që është një mekanizëm i cili duhet me punu me televizionet nacionale, që tash ato nuk e di që kanë statusin, a janë biznese të regjistruara apo si janë, po sigurisht janë biznese, e që duhet masnej kur t'i japën lejet për transmetim, duhet të përfillën këto kërkesa që kolegja po thotë censur. Do thotë KPM-ja duhet me vendos standarde, e cila duhet me kërku televizionet nacionale sepse nuk po flasim për publikun, se publiku tash është nën monitorim të një kuvendi, kështu taksa krejt në rregull. Po janë tjerat nacionale dhe lokale, cilat KPM-ja ka për detyrë me i monitoru, me i mbikëqyr, edhe ato skena cilat mund me qenë të papërshtatshme për adoleshentët, për fëmijët, me i monitoru edhe me vendosë disa standarde. Na kohëve të fundit e kemi pa një lëvizje, cila çdo serial ose film i cili mund me qenë me skena papranueshme, e ka atë mbishkrimin që thot nën moshën, mbi moshën. Ose ndoshta kjo tërheq akoma më shumë interesin e moshave të reja. Kështu që unë mendoj që kjo është çështje edhe e mekanizmit i cili është i thirrur në këtë, në sistem ku tregu është i lirë, ku na jemi në një sistem kapitalist, po e ritheksoj edhe një herë. Bizneset nuk e kanë prioritet këtë onën humane, këtë aspektin njerëzor. E kanë prioritet biznesin edhe përfitimet materiale dhe zhvillimin e biznesit të tyre. Edhe kjo mundësi, aty në po jap mundësi që shikueshmërinë me rrit. Po tash kur flasëm, se shiko, na në shoqërinë tonë kemi edhe një problem themelor. Na flasim shumë për tema, po pak i analizojmë temat. Gjërmova shumë në internet, pa shkrime autoriale, gjysmake, me një gjys argumenti, me një argument të cungum. Nuk ka një analizë të mirë felt shkencore për ndikimin që kanë serialet. Për cenimin që këto seriale i bojnë vlerave tona në sistemit tonë kulturor, kontekstit tonë kulturor. Jo, të na nuk ka. A dhe se kiti një katedër në kodrë të pës, ki plët institute, po nuk ki analiza të mirë felta, e cila të regon që ky fenomen, ose që kjo dukuri, është duke shkaktu probleme. Edhe mas nejtë jovën përgjigje shoqërore, institucionale edhe kolektive. Në mund na kemi probleme të shumë feshta, e cila neve po na vën pikpyetje në shumë aspekte. Tash na flasëm, nëse sot flasëm për ndikimin, na mujmë me folë në një kontekst të një perceptimi. S'mujmë me referu as një shifre të sakt, as një përfundimi, as një konkluzioni shkencor i cili thotë që 50% të fëmijëve shikojnë sot serialet. Nuk mundesh me thonë se nëse thu del çesharak sepse se kin të mbështetën kërkon argumentin. Thjesht më me thonë, unë po thojnë anviset. Po unë nuk po mendoj që vetëm anviset janë të shikuar sot seriale. Janë të shikuar mosat e gjena, të reja, moshat mesme, shtyme, e të gjithë me radhë që e tha Kurani me shumë të drejtë niveli
I bedir. S'ka lidhje, mirë. Apo she, Derisa të paguhet mos tani. Do të thotë sistemi arsimor. Apo she që na ka bërë sistemi arsimor pa punësia, mungesa e zhvillimit ekonomik, janë faktorë të ndërlidhur njëri me tjetrin. Prandaj po them unë te fëmijët, veçanërisht te fëmijët, kujdeset me qenë shumë më i madh. Në anën tjetër, unë kam 2 fëmijë, djali ka 12, çika i ka 6. Edhe një kohë kam qenë shumë i brengosur për shkak telefonit me çikën, po anën tjetër çika jam nuk ka çka me pa në televizor emisione për veti, për fëmijë po flas. Edhe kryesisht i përcjell këto për fëmijë në internet, e mira asaj që e kam mësuar gjuhën angleze, shqetësuese se ndoshta mas 15 vjetëve nuk kam ditë as me fol shqip, po kemi shumë pak kujdes po them ndaj fëmijëve për ato çka prodhojmë për fëmijë, çka bëjmë për fëmijë. Te pjesa e serialeve kujdesi jonë shumë është i vogël sepse kryesisht serialet transmetohen mas orës 8, po flas edhe këto tonat vendore edhe të huaja. Dhe kujdesi jonë është shumë i vogël sepse në kushte normale, ish dash një fëmijë me qenë dhe na shumë mirë dim çu funksionon në Evropë dhe kur gjos ndërmarrim si atje, sepse thonë për fëmijët shqiptar nuk vlen ato rregulla. Na edhe ma tutje vazhdojmë për punë fëmijë djep, do thonë jo se fëmijët shqiptarëve nuk flajnë, megjithëse duhet mi trullohë, nuk flajnë. Nisoj e kemi edhe kushtet kriteret për gjëmë, dhe fëmijët e mirë bëjnë njëjtë, nuk arsëtoj vetën, nuk mbroj vetën. Ora 8 ish dashmia me përfundu kohën, ose eventualisht me kry detyrat dhe me flajt në gjëmë që me shku nesër në 7 mëngjes. Dhe na nuk kemi as pa kujdes, fëmijët tonë krejt rrinë që u deri 11 natës, edhe mos ta egzageroj krejt fëmijët, po përgjithsisht nuk më ka ra me shku dikon edhe kur kemi shku qoftë edhe vetë ose me fëmijë, më thonë jo tash fali se fëmijët e mirë flajnë, jo. Veç fatkeqësisht kjo që po e thuti tash është çashto. Mirë po për periudhën për para luftës kjo ka qenë. Po sot kujtohet në ora 8 i ki këshyr në Po 7:05. Po 7:05 i ki këshyr një film vizatimor edhe çajo ka qenë. Do me thonë ka pas cenzur televizionit. Edhe çka është më shqetësuese, tash unë që është më shqetësuese është disa seriale që janë këta në moshën e pubertetit adoleshent, që ndikon shumë te ta, se pse shtrohet pyetja. Ti e din edhe më mirë me i spjegu këtë, se ndikojnë shumë rrethana, shumë faktorë, ku po krijohen manena prej serialeve të donshme, ata po fillojnë me luajtur rolin edhe një të përditshme. Për shembull, ku po ndodhin si në Amerikë, ke pa një serial një kohë caktuar, po mendojnë pe marrin si personazh të mirë, po krijohet dhunë, vrasje e shumë gjëra tjera. Kështu që është shumë temë ndihshme, po si shone është një trend global. Kjo televizionit është një lavazh i trunit, apo kupton? Shpërlarje e trunit, mes televizionit një popull fler më shport. A din unë që kuptoj nga ona jeme. Se çka servohet ti ki me këshyr tash, nuk do të thotë që krejt i këshyrin që ato të njëjtin televizion, të njëjtat seriale. E mirë po, kishë qenë mirë si e cekën krejt kolekt, me pas cenzur televizionit, me ditë prej çfarë moshe, se shumë po ndikon të rinia kosovare. Po mendojnë që trend global po ndikon gjithka, po posaçërisht e na që jemi një shtet që ende jemi informime sipër, e duhet diqysh me i marrë gjanat në kontrol, po mendoj. E mos me kriju këto me këqyr seriale latine, turke, çka po t'jone. Nëse bën me sjell veç një argument në administratën Clinton, një diplomat thotë kur diskutojnë për ndikimin që duhet me pas në botën arabe, okay thotë e menjanoj thotë me çdo argument thotë ndërhyrjen ushtarake në botën arabe, thotë po ndikimin mund ta ashtrim përmes televizionit. Na kemi kalu këtë shoqënia jonë kosovare, kemi hyrë shumë shpejt në këtë ndikim, sepse përpjekja jonë ka qenë për me u dokt modern. Edhe kemi akceptu çka do që na është sjell përpara se përpjekja jonë ka qenë se nëse emitojmë, krijojmë modele, dukemi ma modern, sepse bota perëndimore për njëve është model. Po jo bota, gjithçka në botën perëndimore është vlerë. Çka do që do botën perëndimore është vlerë. Edhe në ta çka do që do botën perëndimore në Gjermani dhe në shtetet skandinave e në Amerikë është vlerë. Këtu edhe Akademia Shkenca, edhe bota intelektuale, edhe bota arsimore nuk ka dalë me thonë, stop, se Kosova po ka lënë një fazë të vështirë, çka do që po vjen nuk është vlerë, kjo po e cenon një sistem tonin të vlerave. Kjo s'ka kokër për mbajtje, është antivlerë komplet, Kosovës si duhet. Po është edhe faj tash edhe të vetë organizimi jonë kulturor. Për shembull, sot i ki diçka prodhim shumë pak të
vendore. Absolutisht. Filmat, qoftë dokumentare, qoftë serialeve vendore, e cila edhe televizionit janë në krizë për me servu diçka vendore. Po mos hima ne se cilat janë sfidat e këtyne për me prodhu diçka, se s'kan mbështetje. S'kan mbështetje institucionale. Edhe ka varën prej sponsorëve kështu më radh, po kjo çështje është problem shumë dimensional. Shumë dimensional, unë menoj që do një analizë shumë ma strukturore. Unë po pajtona me ty plotësisht, po flasim gati si me fol për Danimarkën, që i trajton problemet. Po pajtona me akademinë, dhe po pajtona me gjithë shka tjetër, po na shumire dim prej nalt atje, edhe kush është aty, dhe kush funksionan aty, dhe cilët njerëz marrin tituj, dhe kush shkojnë, dhe vazhdojmë krejt e poshtë, deri te na që kemi leju më orë deri te ajo gjendje, se po, që ashtu ishtë dash me qenë, dhe besoj në Danimarka ashtu funksionan. Po, te na në Kosovë me këtë sistem, çfarë kemi leju me ndërtu, është pak e stelashe me lyp përgjithësinë kështu qysh na po diskutojmë. Prandaj po them, mundësia jone vetme është me pas kujdes, ndaj çkave të ekspozojmë fëmijët, edhe mundësisht prej atyre me provu me ndërtu një gjenerat tjetër tashme, sepse gati neve na u ka dje ky zhetoni këtu, edhe kemi leju gjithçka me pa dhe me ndërtu, prandaj edhe kemi telashet edhe fenomenet që po na paraqiten për ditë në për shkolla, në për gjithçka. Është shqetësuese dhuna për shkakun ku flasim, dhuna në familje, dhuna në shkolla, dhuna në gjithçka. Kum pas rastin një kohë me punu me forum teatr në për qytete ndryshme, edhe luajshim në për shkollat mesme, luajshim në për burgje, kemi luajtur gjithçka shfaqje. Edhe është e pamundur kur për shembull një prej rasteve kishim në një shkollë disa fëmijë të moshës 14-15, që kjo mosha që na po diskutojmë që është goxha e ndihshme edhe modelet që shkrijohen, dhe ka ndodhur një rast i vrasjes, e njoftën për publikun, baba e ka vrarë vajzën e vet, edhe na ishim shqetësuar dhe u trondita se natë mëngjes shkum në atë qytet dhe kishte ndodhur ai rast, ishte shokuese për neve, gati s'kishim mundësi as me diskutu me fëmijët, edhe në mesin e tyre kishte edhe arsimtar, që u jepshin mësim në nxënësave, edhe fëmijët natyrisht e kritikun fenomenin, është e pamundur që shevret njeriu fëmijën e vet, edhe arsimtari e mur fjalën, a bën edhe unë me fol dy fjalë, po urna, njeriu që i edukon ata. Edhe i thot, po sigurisht i kuptoj juve që jeni shqetësuar, veç unë për fëmijët e mi bëj kështu, në sakrifikoj, dhe nesër nëse fëmia jem ma e bën të njëjtën gjë çka duna me bëune. Domthon e keni arsimtari i cili edukon, gati në frymën e njëjtë që ti dush me vrap fëmin tën. Është e pabesueshme. Prandaj po them, na i kemi leju me ardh deri këtu. Dhe do të munis prapë, nuk është formula magjike, po vërtet është familja, ajo e cila e jep, po tash natyrisht i kemi qenë fëmijë në shkollë, dhe ti kemi pas me kontrollu kush jep mësim atij fëmije. Çka jep? E mos folim çu ndërtohen modelet e personalitetit, prej këtyne serialeve, prej këtyne sene që na i shohim televizor, tu jemi tu ndërtu, po them, është gati e pamundur sot në botën ku na punojmë me mujt me kontrollu. Po të paktën me pas kujdes, se fjala cenzurë po më duket shumë e rëndë, po me i vendosë disa kritere, disa rregulla, të paktën për këto që i prodhojmë ne vetë. Të paktën për këto që i prodhojmë. Visar, sepse edhe po afrohemi këtë në fond, pati diçka me shtu dhe mandi dosha me të pyetje edhe sa i përket ndikimit drejt për drejt në familje. A ka raste kur ndoshta edhe bashkëshortët nuk kanë më durë me njëri tjetrin duke u nxitur pikërisht prej jetës edhe mënyrës së jetesës që shohim nëpër seriale. Kjo është një prej çështjeve të cilat ndoshta na i sjellim në mënyrë indirekte në seancat të cilat i mbajmë, sepse ne shohim që njëri prej partnerëve mund të më qenë jashtëzakonisht i interesuar për me përcjell serialin dhe kjo i shkakton bezdi partnerit tjetër. Ata nuk munden me gjetë kompromise të cilat munden me zgjedh për shkak se ta ndrojnë televizorin ose diçka, se sot nuk kemi në problem për një mjet televizionin, se tjetri artohet në mënyra tjera. Mirë, po kjo po ul dinamikat familjare, po ul kohezionin, po ul atashimin dhe po i zhvendos prioritetet. Prindin apo e dim që jeta është dinamike për ata të cilët punojnë. Po kjo nuk është një shkak që neve na lehtëson me thonë që nuk kam kohë për fëmijën tan sepse fëmiu është prioriteti primar. Por diçka është e rëndësishme. Fëmiu modelin primar ka prindin, sepse është figura me cilët ekspozohet në mënyrë të vazhdueshme. Nëse prindi është personi i cili i favorizon dhe i kçyr serialet, na nuk do të presim që fëmiu mos më tregu interesim. Për shkak se ata identifikohen me gjitha tiparet të cilat i kanë, përveç ngarkesës gjenetike e cila akoma më shumë i fuqizon karakteristikat e prindit.
Prandaj është shumë, domethënë me të drejtë Kurani përmendi, na nuk e kemi një kulturë e cila i edukon fëmijën sepse është e rëndësishme me flajt në oratet. Fatmirësisht e kemi televizionin të cilat na mujna me pa serialin atëherë kur na dojmë për me pa. Po mundësisht mos jenë këto gjëra të cilat ndodhin në ambientin të cilat janë fëmijët, për shkak se ata do të implementojnë të njëjtat gjëra. Nuk do të presim me pa diçka tjetër përderisa fëmijët ekspozohet në mënyrë të vazhdueshme ndaj tyre. Dhe në rregull. E kemi një problem tjetër i cili po na shfaqet, vetëm domethënë ta përmendë shkurt, fëmiu vjen, për shkak ka 2 vjet, asnjë fjalë në gjuhën shqipe nuk e di, bëhet në gjuhën angleze. I njeh ngjyrat, shkronja, ndonjë kafsh, dhe kjo është për shkak se na shohim çka bën fëmiu gjatë ditës. Po në ushqej fëmijën të ekspozuar ndaj tabletit. Unë e dona me qit në gjumë me tablet. Unë kur vi prej punës derisa tratona, ajo është në tablet. Okej, domethënë fëmiu rrin më shumë tablet se që ti rrin me fëmijën. Po, dhe nuk presin që këto fenomenet janë ndryshme. Çka unë po do të thonë që mediat elektronike janë bë pjesë e pandashme jetës tonë. Po të paktën ti përdorin në aspektin pozitiv sepse studimet që janë bërë na skemi po për jashtë është vërejtë që emancipimi i femrës është stimuluar dukshëm në Indi, ndallimet e kastave që janë atë kur është ekspozuar një serial i cili e ka fuqizuar femrën si rol në komunitet. Dhe shohim që duke pa atje që kjo ka një rëndësi, atëherë shohim se çka na mujna më bë. Na skemi gjëra elementare për me mbijetu, jo seriale. Me këtë respektin, po ndoshta nuk është gjëja më elementare. Produktet elementare i importojmë prej jashtë. Po, gjithsesi, mendoj që është diçka që na duhet për me pas konsiderat, po kjo shpresoj që këto të dhëna që na i ndajtëm të arrijnë në veshën e duhur. Sepse na kemi të jemi të tilla që kanë rëndësi për komunitetin, po që mbesin të pa çarkulluar. Adrian, veç shkurt te pjesa sa kemi mundësi na si komunitet, po them se e shoh një faj të madh edhe te komuniteti jon, sepse tek e fundit na ish dashur me qenë një farë, s'po them model, sepse televizori nuk është model me ndërtu personalitete, po ish dashur të paktën me dhoni model aty ku ka mundësi, sa ma mirë, edhe pse unë nuk pajtona shumë që televizioni është për edukim popullatës, sigurisht, po me gjitha to, përderisa i ekspozum, ti kemi ndikuar ta, na serialin të xhamat e trash, edhe kur kemi prodhuar herën e parë, tash e kemi rifilluar, kryesisht e kemi flasim në gjuhë standarde. Kritikat kanë qenë shumë të mëdha atëherë, dhe numri i publikut ka qenë goxha i kufizuar, na se kemi pas publikun që kanë pas familja moderne, kafeneja jon. Kemi qenë shumë të lumtur për atë punë. Edhe sot vazhdojmë, na kanë kritikuar gjatë gjithë kohës, ku bëhet komedi në gjuhë standarde, këtë këto. Dhe megjithatë na kemi një publik tjetër që komunikon me neve, edhe e pëlqen punën tonë, dhe shpesh herë marrim lavdata të paktën këtë pikë, po them nëse për kurrë tjetër, shumë mirë, sepse po kanë dilema fëmijët në shkollë, mësuesi ju flet standard, dhe ai gjithçka tjetër, madje edhe në televizor kur e sheh, ai sheh një gjuhë tjetër dhe mendon se dikush po mashtron në shkollë, thotë pse ti po flet një gjuhë tjetër se nuk e flet as në shtëpi, nuk e flet as në televizor, as një model tjetër s'mundesh me gjetë. Pra, ndikimi jonë është shumë i madh dhe është mirë me provu me qenë insistues, e mora shembull na e kemi gjuhën, por në gjithçka tjetër ish dashur me qenë shumë insistues me ato që na e qesim televizor, mos me i servu publikut, sepse kemi bërë gati këto shumë, e kemi banalizuar, po publiku pe don ose halo ma keq e përdorin publiku pe han. Natyrisht sepse nuk kanë çka me pa tjetër, po duhet me qenë shumë insistues në ato që ne e servojmë. Po them, ne si komunitet, si dramaturg, artist, njerëz tjerë, profesorë që del me fol, mjeku që del me fol në televizor, dhe gjithkusht tjetër, e deri te televizionet çka lejojnë me dalë në televizor. Na i kemi këto show-të e natës për shembull, veçanërisht në Shqipëri, meqense tash tregu i Shqipërisë ndikon shumë te ne, ti e ki me miliona budallë që dalin dhe servohen në televizion. Po na mos ti marrim modele, mos ti marrim si modele të televizionet tona. Provojmë edhe televizionet tona me pas jo cenzurë, se është e rëndë fjala, po me pas kritere në ato që del. Nëse dikur ka dalë, nëse në TVP ka dalë një këngë dikur, cilat ne edhe ma tutjes tash fenomen tjetër muzika, po unë i shoh për shembull nëpër Ahengjen, nëpër Dasma, nëpër kudo që shkojmë, unë kryesisht gati e di këtë repertorin e këngëtarëve dhe besoni ose jo, nëse ndalni me analizuar repertor i këngëve të viteve para 90-ta. Secila këngë që këndohet sot nëpër Ahengje ose edhe në televizion, unë e përcjell programin e vitit 3, kur i dëgjon këngëtar, i ka 20 vjet, ai këndon këngë e vitit 50, 60, 70, 80, sepse dikur ka pas kritere në tekste, në muzikën, në ato që është servu. Dhe sot gjitha këngë po janë kili mili, mili kili, kili mili, kili mili, janë 4 minuta shkojnë dhe na nuk kemi këngë. Fëmijët e mi, nëse i flas për një këngë jo të mirë, por për një këngë shqipe që madh në mend, unë i flas për një këngë para viteve 90-ta. Gjithçka tjetër sot që vjen është këngë
ose tekst, ose diçka që vjen kryet për 2 ditë dhe harrohet shkon. Prandaj na në serial kemi zgjedhur me komuniku me publik, jo vetëm publik të Kosovës, po edhe publiku i Shqipërisë me ta kuptuar serialin, edhe një publik në Maqedoni me ta kuptuar serialin. Gjithë ata që flasin shqip me kuptuar serialin. Çka kemi pas mundësina? Unë vërtet po ju falenderoj shumë, e di që ndoshta do të duhej akoma më shumë minutazh për të folur rreth kësaj teme, sepse është temë e gjerë dhe ka shumë për të folur, akoma më shumë sepse nuk është diçka që është trajtuar shumë nëpër programet e tjera. Megjithatë ju falenderoj shumë për kontributin, shpresoj sa do pak kemi pasur mundësi të japim një mesazh tek ata që na kanë pa. Faleminderit. Do të vazhdojmë të jemi përsëri brenda serialet, brenda atyre çfarë prodhojnë, çfarë shohim nëpër televizionet tona me dy të ftuar të tjerë. Në studio do të kemi vetëm pas pak Halil dhe Merita Budakovën. Ju vazhdojmë të jeni në shoqëri me programin tonë.